lojën e parë, u kom pak më vështirë se nuk kena pa asnjë video evidencë të Kervanosit, sa ata s'kan luaj hala asnjë lojë në ligën greke. Se na kena ditë që gjithina është një sfidë pak më e lehtë Kervanosi. Edhe por videot që s'kena pa u kom pak vështirë mi skautu që ata kena pa problem fund, por foti na kanë mungu. Në lojën e dytë foti na ka mungu në fund për arsye edhe nuk e kena fitu. Besoj që pak të ishim kënë ma efikas, në disa këstime nësojmë, se ata kam posë shumë ma shumë këstime se na. Besoj që e këshim fitu ljoj me një burkën edhe finore, besoj që pa probleme këshim ujtë edhe ka lepë kramë. Oke. Okay. Trepqa debutojnë Ligën e Kampionëve, e ti si vetëm 20 vjeqar ke hi në histori si kapitan e ke ngrit, në fakt, në Superkupën e ke ngrit, po në të ndeshje e paracit si kapitan. Qka do të thotë kjo për ty? Është shumë privilegjë më konë kapitanin e ekipe si Trepqa, në këtë ku, që në kohën e matë mirë, me këtë kryesi, edhe që është klubi i qytetit tim. Me të vërtit është një privilegjë madhë, kupën që e kom që shpresoj që nuk është e fundit, shpresoj që edhe shumë tjera. Kena me folë për ato, po unë e habita të të bo pytjen ty, më shkun sy të kupa dhe mase e përmenda kupa, po kemë marrë dhe të super. A njës do është avet pyte dhe pak për punën me trajnerin Beqiragi, sot ka të ndihmu puna me të? Trajneri Beqiragi është një trener shumë i mirë, jena të punu shumë me të, jena të punu në disa sene bazike, për që jenë të mnimu shumë, definitive ishëm të mnimu shumë, e di që është një trener shumë i mirë, në veç po mënu na me mësu sa ma shumë për tina dhe kuraj me e punësin, shpesoj që më parasit sa ma mirë. Me shumë maksimalisht. Po, atjetë. Okay. Vullnet, tash kënë me garun.